Ciao, tout bon, non, on avait ça. C'est mêlant vert. Aïe, un carré de vert, mais. T'as chanté un mec de spine, non? Calzam, on se cabote du déchat. Folle, on est que tu y en. Folle, mais t'as. On se cabote du haut, l'état. Dalle de folle, mais t'as. A pak po të do këta. Qka be pak, qka u bo, shatë ka bo, fol. O, nuk moj me jetu me nonën tonë në kitë shpi. Kur për rrugë sul me epileptik, djoli po të ranot për i tute. Nuk moj. Spital nuk është këto. Po në po të kalzoj ty. E ti ndash shko me nonën tonën, ndash hajde me neve. Qaq. Nona jem, bre. Nona. Nona po dolmi. Po pak ma ndryshe, no. Po dolmi pe i kësa shpije, no. Ha ban halal, no. E di, birë, e di. E di se jo një va krejt. Nona veç një sens për din. Pse? A pja unë zo u dhe na? Jo, no. A pja u pëngaj për birë, kur po heni, kur po dilë një. Ah, kalzoj nonës. Ah, kjo smuje, bre. Ah, bre. Me në lutë, no. Ah, bre, pire. Kalzoj mërë, kalzoj mërë, zjerë mërë, heq. Jam ki nona, jo. Ej, në rritë, mërë. Bashkë, mërë, në rritë. Qërë ti, zoti dhe me të njëjtën smuj në ka sprovu. Jem shoka, ja. Nona, këtu shpirti, nona. Pi shoku, zë do të mim shëjëvë mëre. Kur gjo heq? Në dino. Hajtë kalzoj nonës. Kalzoj me vlodi, jam kalzoj veç një herë. Kur të akum prishë? Nona, vlodi, nona. Kur drellë shë ti në tukë, më më drellë për zemëna. Shatë. E hupa djallin. Dino. Di. Brebir, këta sy mu kanë vërbu pilotve. Veç për ty. Julie, Julie, Julie! Julie, Julie! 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 Po, bre, qyrt ku më rrit, bre. Kur t'kallon, po, ma ty vjetë, o bjetë. Bob. Non. Motër. Vla. Krejtë jë më nuk bërë birë me të po. Këtë dole, këtë dole. Që? Unë su t'jolli, vita e në në së dhe. Që që prej po më një me qila dirë. Për veti e me mshilë për mu. Qysh bre birë. Edhe kërë një konë të vëgjel qysh ku mlu me juve. E tash? U rreti ju me lu me nonën. Fal. Fal e nonë.
Qysh nuk të fol, nona? Qysh nuk të fol, nona? Oh, qysh të fol, i brebi? Lulli, ne i vagoti. Apo bjen? Hajde se mre mami. Po qa pe gjyshe se mu shkoj. Oh, ma knoqe shpirtin, bre? O, djeli nonës. Oh, djeli nonës. Hajde shpirtin, momit, më zbanu me ma shumë. Oh, pre u dogja për zgjalli. Jam non, po pa fmi. Jam gjyshe. Meta pa nip. Jam vjehër. E pa të nuse. Ah, nusja më mori djalin. Më mori edhe nipin. Vec ka me mujt kur, kur e për jetë kujtimet me mi marë. S'ka me mujt kur, as zonat e tyne t'amëll, aromat e tyne t'shishme. Lulli e Ordi. O me ata dy, ka me ronë gjumë. E ka mu qume ta. Ka me ndru. E ko me jetu me ta. Bo ko me hongër. Uj ko me pi. Ko me dal në bar me nga. Qysh kom nga dikur. E me u këthy mrena. E me u përqafu. Oh, Zot. Po si ku ajo nusje. Të mi merte. Edhe kujtimet e vegimet. Ah. Ah, mos njefsha, mos pofsha, non me fotin te. Omer! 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 Të qëtë përde? Omer! E, shako! O, të qka, shko i djoli! Omer! Shko i djoli! Ka me thirë mërë të ashtë? Tere, të gosë, së somi dërësan, Omer! Ka duj! Ku të duj, pima, ma së më këshërë! Dim! Shama kishti nënës të rëtë rëla nëna gua, djali! Dim! Omer! Bëti qka!